Ja kemi lënë dorë Osmanit, Osman i jepi. Osman, sa pyetje ke? Zoti Bardi, ditën e sotme në orën 15:00 do të mësohet nga Komisioni Etikës Kuvendin e Shqipërisë për përjashtimet e mundshme. A do të jeni pranishëm dhe grupi parlamentar në këtë mbledhje dhe ditën e nesërme çfarë ka parashikuar grupi parlamentar i Partisë Demokratike për të bërë në Kuvendin e Shqipërisë? Asnjë surprizë nga veprimet e kundralishme dhe arbitrare të majorancës në kuvend. Ju keni parë që për fjalën e lirë deputetët e opozitës po burgosen, që kështu përjashtimet nga kuvendi duken gjëja më e mundshme që mund bëj kjo majorancë. Grupi parlamentar patjetër do të jetë në mbledhjen e sekretariatit të orës 15:00 si formë e mosdakordësisë tonë me këtë përshkallëzim që Partia Socialiste është duke i bërë grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Të përjashtosh opozitën nga kuvendi, të burgosësh opozitën për fjalën e lirë, të pengosh opozitën të kryej funksionet e veta, të tentosh të azgjesosh opozitën, e kam thënë edhe më parë, është shpallje lufte ndaj Partisë Demokratike, grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe opozitës në tërsi. Sa i takon seancës nesërme, grupi ka vendosur të bëjë gjithçka për të mos lejuar normalitet në seancën e nesërme. Këtë djevë nga rikët sërish? Tani strategjit se çfarë do të bëjmë, ju do t'i keni dhe do t'i mësoni aty, mos prisni detaje nga reagimi i opozitës, pjesa dërmuese e reagimeve tona janë spontane dhe të qasti të diktuara nga sjelljet e majorancës. Fjala vjen, ju e pat herën e shkuar, ishte surpriz, besoj dhe për ju dhe për ne, që pa u mbledhur këshilli rregullores dhe mandateve, pa patur asnjë shqyrtim nga organet e brendshme të kuvendit të Shqipërisë, pa marr asnjë opinion të opozitës në kuvend, një deputeti të kuvendit të Shqipërisë me një vendim të një burokrati të kuvendit ju hoq mandati kushtetues i fituar me vota të qytetarëve. Dhe veprime dhe akte të tilla pa diskutim që marrin aty për aty edhe reagimin e deputetëve të opozitës. Zero. Pra të akuzosh deputetët e opozitës se kanë kryer krime, ndërkohë që këta s'kan lënë gjë pa vjedhur, ndërkohë që ne akuzojmë se pasemi thyer grisur apo djegur karriken. Karrika është mjeti joni punës, e shumta që mund të sjell është atë që vetë ka njoftuar kuvendi, dëm shpërblimin nga ana e deputetëve apo nga paga e tyre. Po se çfarë bëjnë deputetët me mjetet e tyre të punës është përgjegjësi vetëm e tyre. Duat më pak 73 deputetë. Siç ju e dini, përpara 3 ditësh është botuar në fletoren zyrtare vendimi tjetër i kuvendit të Shqipërisë për mos zbatuar për herë të dytë një vendim të gjykatës kushtetuese. Sipas ligjit për gjykatën kushtetuese, mos ekzekutimi i një vendimi të gjykatës kushtetuese përbën vepër penale sipas kodit penal. Dhe kodi penal pengimin apo mos ekzekutimin e një vendimi gjyqësor, në rastin konkret vendimit të gjykatës kushtetuese, e parashikon si krim që dënohet me 3 vite burgim. Për këtë arsye, i jemi drejtuar sot SPAK-ut për veprat konkrete apo krimin konkret që kanë kryer 73 deputetët e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Për çfarë shkoni sot në orën 15 në SPAK, jeni thirrur, për çfarë bëhet fjalë? Si që e dini, të hënën unë kam bërë publike një akt intimidues ndaj meje me dokumenta të sajuara dhe që nuk ekzistojmë. E vërteta është që prokuria posaçme dhe për këtë dua ta falenderoj është vënë më njëherë në lëvizje që atë ditë personalisht kam shprehur gatishmërinë për t'i vënë në dispozicion telefonin tim si pas procedurave ligjore dhe sot do të paraqitem atje për këtë veprim hetimor të nevojshëm për të hetuar atë kallëzim që unë kam bërë. Faleminderit. Faleminderit.